Përshëndetje dhe shumë faleminderit gjithëve për mikpritjen. Këtu në këtë lagje është gjithmonë shumë kënaqësi të vish. Para pak muajsh ishim së bashku me Gledin dhe me Damianin për të parë, për të vizituar punimet e rrugës. Dhe sot vi e shoh rrugën e shtruar dhe vërtet është një kënaqësi shumë e madhe. Ndërkohë që ne e dim shumë mirë që përveç kësaj rruge ka edhe rrugë të tjera, ka edhe ndërhyrje të tjera, ka edhe projekte të tjera që ne do t'i bëjmë, por kjo rrugë është prova që ne do t'i bëjmë që të gjitha. Ne jemi të bindur që bashkë me Gledin dhe Partinë Socialiste, kjo lagje nuk do t'jetë më lagje periferike e Elbasanit, po do t'jetë një zonë e urbanizuar, e jo vetëm me rrugë, po me të gjitha shërbimet e tjera, njësoj si lagjet e qendrës së qytetit. E këtë herë vim në kuadër të fushatës për zgjedhjet e 14 majit. Fushata jonë çdo ditë bëhet më e bukur, sepse çdo ditë na bashkohen më shumë njerëz, më shumë gra, më shumë vajza, më shumë të rinj, të reja. Çdo takim është edhe më i bukur, edhe më entuziazm. Ne shohim gjithnjë më shumë mbështetje tek qytetarët dhe kjo mbështetje nuk është e rastësishme, jo thjesht sepse janë të majt edhe vinë të na mbështesin. Por ne në çdo takim bëjmë një bilanc të punëve. Çfarë është bërë dhe çfarë do bëhet? Gledi, ashtu sikur se Partia Socialiste, janë prova, janë garancia që punët do të vazhdojnë përpara. Që Elbasani do të eci përpara. Që dhe lagja 5 maj do të eci përpara. Sukseset gjithë, fitore. Fitore. Mirëse u gjeta. Mirëse u takun prapë. Sot është dita fakti, bëjmë të bilancë, apo jo? Edhe 5 maj në fakt nuk është vetëm një rrugicë, një lagje, një emër. Ne kemi një territor shumë të gjerë. Dhe 5 maj ka qenë tipikisht lagja që kishte nevojë emergjente për urbanizim. Dhe prandaj ne kemi ndërhyrë dhe po ndërhyjmë. 5 maj nga një lagje që ishte totalisht periferike. Ne në këtë mandat të ri do ta kthejmë në model. Sot, ne kemi ardhë me një bilancë pozitiv, apo jo? I kemi bërë një sërë punë është tukën e. Po Vasil Kokoneshi, Hamit Mullisi, Mush Shqiptari, Grigor Nosi, Gjafer Duhanxhiu, Hasan Kopili, Emina Hagjia Demin, Këu Zoja, Ke Arif Dardha, edhe Ke Gjafer Belegu, rekonstruksioni i sheshëve të pallateve Mustafa Demiri, ndërtimi i qendrës shëndetësore, rekonstruksioni i rrugës Lef Nosi, nga parku deri tek Emin Hagjia Demi, kemi rrugën Kamber Seria nga në stacionit deri këtë tre hëja. Ka përfunduar Këu Zoja, Ke Xhavit Saraçi. Po bëjmë që na kap edhe një pjesë këtu, ke thonë Fan Popa. Po punojmë për sistemimin e urave të bardha, asfaltimi rrugës në rriqim Duraku, Koço Brisku. Ne kemi një sër rrugësh edhe investimesh që kemi bërë gjatë kësaj periudhe. Ne sot kemi një infrastrukturë të përmirësuar. Ne duam që brenda këtij mandati, duam ta mbyllim 100% problematikën me kanalizime të 5 majit. Të mbyllim të gjithë problemet që kemi me kanalizime të 5 majit. Po mbështesim infrastrukturën shkollore. Ne këtu kemi një problem me shkollën Hamit Mullisi, apo jo? Është një problem, jo kemi realisht një problem. Është një godin e cila ka nevojë emergjente për ndërhyrje, nga krau tjetër është një vend që gjithë shtëpiat i kanë hyrë brenda deri njëtë me shkollën. Ta shumë për shtë ndërtosh nuk e mundësi. Edhe ne që kemi bërë, kemi gjithë zgjidhjen tjetër, atë që kemi folur bashkë me ju. Ne brënda këti mandati, shkollën Hamit Mullisi do të aspostojmë këtu ku është kolautimi. Që është kolautimi për bëhet gati të filloj godinën e re, drejtoria përgjithshme targave patentave, bëhet gati të filloj godinën e re, brënda të infrastruktura që do bëhet për automotoparkun, ndërkohë ne do e kemi godinën që është rekonstruktuar e rregulluar bashkë me një palestër fantastike që do i bëhet aty ku është kolaudimi sot. Ne do kemi ambiente shumë të mira për shkollën tonë. Ne po ecim, po vazhdojmë. Po shohim edhe zhvillimin ekonomik qytetit. Ne jemi koshient që po nuk pa zhvillim ekonomik, nuk do ketë zhvillimin si infrastrukturor apo jo. Janë gjërat më mirë ekonomikisht, po mbledhim ne më shumë të ardhurat, po i mirë administrojmë të ardhurat tona dhe po bëjmë më shumë investime. Po nuk kemi se ato të tjerat. Së mos nga të rrotë një edhe, të mos janë gjithë isoj. Ju kemi isoj.
Ka një diferencë shumë të madhe. Ne kemi qenë këtu, kemi folur me njëri tjetrin, kemi diskutuar. Kemi ardhur pas tërmetit, kemi qenë pandemi, kemi ardhur, kemi kalu, kemi pa rrugët, kemi pa problemet. Kemi diskutuar me njëri tjetrin. Nuk vimë vetëm datë 14 darkët, mbyllim telefonin edhe hajt shihemi mbas 2 vjetër siç e bën ato. Unë jo. Sot kam ardhur kërkoj mbështetjen tuaj për 14 maj. Ju duam krah, në 14 maj të vazhdojmë punën. Unë e di që besimin ju e keni tek ne. Shumë faleminderit gjithëve.